Kryeministri Edi Rama ka mbrojtur sërish paketën fiskale të qeverisë së tij. Në një takim me investitorët e huaj, shefi i qeverisë shqiptare tha se vendosja e sistemit të taksimit të ndeshëm i vjen në ndihmë sipërmarrjes, inkurajon investimet dhe nuk përbën barr për biznesin e madh. Unë ju premtova se do ishim partner në zhvillimin e biznesit tuaj dhe vendit tim. Pak më shumë se 100 ditë nuk janë të mjaftueshme për të siguruar një mjedis ekonomik dhe investues shumë të ndryshëm, por shpresoj se kanë qenë të mjaftueshme për të treguar se ne po lëvizim shpejt në atë drejtim dhe se jemi të besueshëm. Ndërmasat e ndërmarra nga ne deri tani me lejoni të veçojë ndryshimet në sistemin e taksave. Ai ka ndryshuar nga një sistem që pengon të zhvillimin e vendit në një taksim të ndershëm që kontribuan në zhvillimin e qëndrueshëm, pa të cilin është e pamundur të sigurosh zhvillimin e çdo investimi. Sistemi i ndershëm i taksimit lehtëson barrën mbi punën dhe forcon përballueshmërinë e shoqërisë. Ne e sjellim këtë sistem të shoqëruar me eliminimin e taksës së korrupsionit. Referuar sistemit të taksimit për sa i përket industrisë fasone, Rama tha se qeveria po punon për një marrëveshje të veçantë fiskale në mënyrë që të sigurojnë atyre kushtet fiskale më të mira të mundshme. I pranishëm në aktivitet ka qenë dhe ambasadori i Bashkimit Evropian, Ettore Sequi, i cili vlerësoi takimin si mjaft të rëndësishëm, ndërsa vlerësoi politikat ekonomike të qeverisë.